Fshati ku askush nuk pi duhan. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Megjithse Greqia mbetet një prej shteteve me përqindjen më të lartë të duhan pirësve në Europë, në Kret ekziston një fshat ku askush nuk ty mos. Sipas protothema, fshati I quajtur Skotino ndodhet në bashkinë e Hersonisos, në Heraklion. 40 vite më parë thuhet se të gjithë banorët e fshatit vendosën të heqin dorë nga duhani dhe nënshkruan një ligj të pashkruar, të cilin e respektonin në gjithë. Tradita kaloi në gjeneratën tjetër dhe vjen deri në ditët e sotme. Sipas medias greke në këtë fshat nuk e kublen duhan, teksa as turistët dhe as mysafirët nuk tymosin. Është vetëm një mentalitet që të gjithë ndjekim. Një traditë që ka kaluar nga prindërit tek fëmijët. Dikur, gjyshi im kishte një kafene ku mbante edhe cig, are, por kur nuk I shiti, thot një rezident I fshatit.